Ajo që është më e trishtueshme është që unë kam frikë që ne nuk kemi as vullnetin e elitave menaxhuese të universitetit, të cilat janë ajdato bashk partner në këtë shkatrim të universitetit, po themi deri sot. Se kemi shumë të thjeshtë që janë hedhin fund vetëm politikës. Jo, nuk janë pedagogët, nuk janë menaxhues, unë jam menaxhuese e rësimit të mësimit. Dhe e lëndësime, dhe përpishem të bëjë atër brenda ati kuadri që ne kemi. Por unë nuk jam menaxhuese e fondeve, dhe ne përkasim elitat menaxhuese të universiteteve dhe të sistemit arsimor, dhe jo vetëm të universiteteve, se ne përflasim për universitetet, për në fakt në qastin që muaj student me vjen auditor, a i është i formuar në halkat të tjera, të tjera kanë qenë problematike, në përpashë, në kushte më të mira që ata të kërkojnë mësimdhënie më të mirë nga ne. Po unë pastaj, unë si pedagoge dhe unë do kërkojë student më të mirë, se sa ato salat masive që më mbushën më me 120 student, me cilët unë mund të flasë vetëm me 20, pse? Se vetëm 20 e kanë zgjedhur, le ta themi gazetarin, pjesa më e madhe e tyre pra, e kanë pas pasion, e kanë pasur kërkesë të parë, kurse pjesa më e madhe e tyre, me këto, me reformat plotësisht të dështuara të ministrisë, u kanë flesh bingo, dhe ata qëndrojnë aty si figurant, dhe mund bëjmë si unë sa të duhet, shkëlqyer dhe në fund e të fajim sa i nuk kupton asgjë, po kjo s'ka bërë fare për gatitjen time. Pra, kjo gjë të flasim për arsimin e lartë nuk është kaq e thjeshtë. Hidhja faj njëri, hidhja faj tjetri. Por patjetër vullneti politik është gjëja më kryesore, para tëm sepse ai përcakton buxhetin, ai përcakton vizionin, vizionin e përgjithshëm se ku do jetë sistemi jon i arsimit pas 20 vjetësh, pas 50 vjetësh, këtë vizion nga viti 90, se më përpara jo, deri sot nuk e ka pasur asnjë qeveri, asnjë qeveri arsimin e lartë dhe arsimin në përgjithësi, se për mua i lartë nuk ka fare rëndësi. Sepse ka një rezervuar elektor.